Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian i kanë dhënë një tjetër goditje shkatrimtare Ilirmetës duke hedhur poshtë publikisht alibin e tij të fundit se miratimi i ndryshimeve në kodin zgjedhor bllokon integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ilirmeta ka deklaruar se do të shpallë luftë Tiranës në çdo shesh të Shqipërisë nëse nuk tërhiqet nga ndryshimet zgjedhore, të cilat izolojnë LSI-n, duke e ndaluar të ngjitet pas partive të mëdha, siç ka bërë për 15 vite me radhë duke hyrë më pas në qeveri herë me PD-n dhe herë me PS-n. Me këtë taktik LSI u shndërrua në një nga bandat e hajdutëve më të mëdha në Ballkan, por me ndalimin e koalicioneve me ligj, LSI rrezikon shpërbërjen. I vetëdijshëm për këtë fat, Ilirmeta po përdor kartën e integrimit për të kundërshtuar ndryshimet, sipas si ndryshimi i kodit zgjedhor, duke shkelur marrëveshjen e 5 qershorit, minon integrimin. Por përfaqësuesit e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian në Tiranë mendojnë të kundërtën. Ambasadori amerikan në Tiranë Yuri Kim deklaroi se votimi i këtyre ndryshimeve ishte brenda kompetencave të parlamentit dhe nuk ishte shkelje marrëveshjes së 5 qershorit. Sot partia e qeverisë se ndaloi diskutimet në Këshillin Politik dhe votoi për të miratuar ndryshimet domethënse të rregullave që do të qeverisin zgjedhjet e 25 prillit, ndërkohë që ishte brenda kompetencave të parlamentit për të miratuar këto ndryshime dhe ndërkohë që këto ndryshime janë shtesë dhe jo shkelje të marrëveshjes së 5 qershorit takim. Një tjetër goditje mori Ilirmeta dje nga ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Luigi Soreka, i cili tha se një arritje është bërë, majoranca dhe opozita ranë dakord që të ecin përpara me reformën zgjedhore më 5 qershor. Ky është një kusht politik i përmbushur, megjithatë dialogu politik duhet të përmirësohet, pasi në 5 tetore miratuan pa kompromis. Pak orë pas kësaj deklarate Meta tha se ishte president dhe se nuk merrej me ambasadat. Meta ju referuar një deklaratë të Partive Popullore Europiane, të cilat kanë kërkuar respektimin e marrëveshjes së 5 qershorit, që u miratua në mënyrë konsensuale dhe u mbështet ndërkombëtarisht ditën e djeshme. Meta deklaroi se do të respektonte vetëm thirrjen e PPE-ve për të kthyer mbrapsht ndryshimet në kodin zgjedhor dhe jo thirrjen e SBA-BE. Me këtë qëndrim Meta lat kuptohet se ambasadorët Kim dhe Soreka në Tiranë nuk përfaqësojnë vullnetin e SBA-BE, por vetëm PPE përfaqëson qëndrimin e perëndimit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.